I rikthehemi edhe një herë helmimit disa ditë më parë të fëmijëve të një kopshti publik në Gramsh, ndërsa do të flasim edhe për sigurinë ushqimore, ndërsa do të jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me ekspertin e sigurisë ushqimore Granit Sokolaj. Zoti Sokolaj, faleminderit që pranova ftesën. Faleminderit edhe ju, kënaqësi. Zoti Sokolaj, kur kanë kaluar gati 8 ditë nga helmimi i fëmijëve në një kopsht publik në Gramsh, ende institucionet nuk kanë nxjerrë shkakun pra e këtyre fëmijëve të prekur nga salmonela, aq më tepër ka edhe një kakofoni për numrin e fëmijëve të prekur. Dikush thotë 17 dhe dikush thotë 70, pra cilat janë informacionet që ju keni? Qartë. Atëherë po e filloj nga pyetja e fundit. Në fakt, kopshti ka 70 fëmijë, që do të thotë se janë analizuar të gjithë, sepse në një rast të tillë kur një rast i vetëm është me salmonel, patjetër që do bëhen analizat të gjithëve, por numri i të prekurve është 17. Këtu nuk janë të gjithë fëmijë dhe kjo përbën lajm në fakt, sepse 2 prej rasteve që kanë rezultuar të prekur me salmonel janë nga stafi i kopshtit. Pra janë marrë totalisht 78 analiza, pra 70 fëmijë dhe 8 stafi i kopshtit, staf kuzhine, stafi i higjienës dhe mësuesit, dhe në total pra janë 17 mostra të konfirmuara pozitive pra me prani të salmonelës në trup. Që do të thotë, prej këtyre nga informacionet që kam 2 janë staf i kopshtit dhe 15 të tjerë janë fëmijë. Kjo është për sa i përket numrit të saktë. Ndërsa në lidhje me ato çfarë ju thatë më përpara për kakofoninë edhe të institucioneve në fakt dhe mungesën e informacionit për shkakun, për burimin e salmonelës, ka një problematik të madhe që haset jo vetëm në këtë rast, por në shumë raste në menaxhimin e krizave dhe bashkëpunimin mes institucioneve publike shqiptare. 2 institucione që duhet kishin sot të dhëna konkrete për burimin e salmonelës, që mund kishin, se jo detyrimisht mund kishin deri sot, por duhet kishin në fakt, janë Autoriteti Kombëtar i Ushqimit dhe Inspektorati i Shëndetit, Instituti i Shëndetit Publik. Të 2 këto institucione kanë marrë njoftimin me vonesë, mbasi gjithçka është kryer, po themi, në thojza, sepse rasti salmonelës prekurve me fëmijë ka që nga data 12-13, ditën e premte me 16 maj, ka shpallur, jo këtë premte, po të premten e kaluar, pra të javës më përparshme, ka shfaqur shenja një fëmijë, dhe që aty ka problematika, pra janë hasur problematikat e para dhe të prekurve nga ushqimi. Ndërsa të hënën dhe të martën e javës kaluar, pra në mos gaboj data 22, diçka nuk jam i sigurt për datën tani sa i takon e marta e javës kaluar, është konfirmuar zyrtarisht që ky fëmijë është me salmonel, i prekur nga salmonela. Në institucionet e përmenda, ISHP dhe AKU janë informuar konkretisht të premten dhe të shtunden, që do thotë është shumë vonë mbas shpërthimit të salmonelës pra në kopësht. Gjë që ka vonuar dhe sjell edhe pengesa sigurisht në gjurmimin dhe evidentimin, verifikimin apo saktësimin e burimit të salmonelës. Situata është dashur fillimisht të mbahet e izoluar. Gojt e liga thonë që ka pasur një presion qoftë bashkisë, qoftë të kompanisë që ofronte produktet ushqimore që ka fituar tenderin për institucionet publike në këtë rast edhe kopshtin për ta mbajtur fshet aty brenda operatorit shëndetësor rajonal brenda Gramshit, por kurse situata ka precipituar kur prindrit pastaj kanë filluar të reagojnë më ashpër sepse ka pasur edhe disa fëmijë tjerë, numër shumë i vogël, fakt në mos gaboj 3 në total, që kanë shfaqur shenja, pavarësisht se mund të jenë të prekur më shumë. Atëherë situata ka precipituar dhe ka filluar është bërë mediatike, e përpastoj kanë filluar edhe reagimet e institucioneve. Qartë. Zoti Sokolaj, megjithatë ky është një rast i përsëritur, të paktën pula me salmonel, nga ana tjetër nitrati që gjendet te pjepri, bostani, te luleshtrydhët, te manderinat, apo deri edhe kemi edhe problemin me qumshtin para disa kohësh. Të gjitha këto, pse nuk arrim dot të kemi një kontroll pra për sigurinë ushqimore, zoti Sokolaj? Shikoj, do ndalesh edhe pak tek rasti i kopshtit dhe pastaj ndahemi edhe në histori të tjera. Në rastin e kopshtit nuk kemi të sigurt akoma nëse është problem sigurie ushqimore. Pse? Sepse sparën e nuk e kemi të verifikuar nëse ka ardhur nga ushqimi.
jo detyrimisht duhet vi nga ushqimi. Ajo çfarë lidhet me përgjigjen e parë që u thash me mos rakordimin dhe mos bashkëpunimin e institucioneve publike ka bërë që sot ne mos kemi një mostër nga produktet ushqimore të konsumuara nga fëmijët që të jetë në laborator. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit është njoftuar të shtunën dhe ka shkuar në magazinat e kompanisë që furnizon kopshtin dhe ka marrë produkt të pa përpunuar, pra fileto, qumë, zhdez, dhe i ka quar në ISU për analizë. Më falni për kohën, po doja ta qartësoja këtë moment, se ndoshta është i rëndësishëm. Dhe edhe nëse këto mostra dalin konform, nuk do të thot asgjë për rastin e salmonelës, sepse edhe në qoftë se produktet kanë qenë konform, ato mund të jenë kontaminuar rrugës, mund të jenë kontaminuar nga kushtet higjieno-sanitare të furgonit që transportohet, nga duart e punëtorit të furgonit që i ka futur në kuzhinë, mund të jenë kontaminuar nga kushtet e higjieno-sanitare të kuzhinës së kopshtit, mund të jenë kontaminuar nga kuzhinieri vet, ose nga stafi tjetër, sepse kemi 2 persona të kontaminuar nga kopshti dhe këtë nuk duhet ta harrojmë, pra që janë me prezencë salmonele në trup. Kështu që ky rast për këtë nuk mund të themi që është problem vetëm i sigurisë ushqimore, mund të jetë nga uji i pishëm, mund të jetë nga higjiena e vet stafit edukator apo pastruesve të higjienës, punonjësve të higjienës së kopshtit, sepse tani kjo është çështje ndërgjegje, po ato mund shkojnë edhe në tualet dhe kthehen në ambientet e punës dhe nuk lajnë duart. Kështu që mund të jenë shumë arsye të cilat kanë ndikuar në kontaminimin e fëmijëve me salmonel. Rastet në lidhje me pjesën tjetër të pyetjes, rastet janë nga më të ndryshme në fakt dhe sigurisht siguria ushqimore paraqet her pas here probleme. Menaxhimi nuk është i lehtë, por jo i pamundur dhe institucionet tona e kanë mungesën kryesore të punës që duhet bëjnë është komunikimi i rrezikut dhe menaxhimi i krizave në bashkëpunim me njëra tjetrën, si dhe rasti i fundit i cili ka shkaktuar jo pak probleme. Sepse nuk përbën problem salmonela në vetvete, ne kemi salmonel në çdo vend, ajo të rezulton edhe në sallatë jeshile, të rezulton edhe në domatë, rezulton edhe në kastravec, edhe në çokoladë ka pasur një rast fundit, produkt Gjermanie i eksportuar në Suedi me salmonel. Por çështja është si e menaxhon. Edhe rastet tjera që ju përmendet patjetër që përbën risk dhe alert për konsumatorët dhe që ne nuk i kemi vazhdojnë mos i kemi qarta shumë situata për shkak të mos menaxhimit të mirë të krizave dhe të mungesës së theksuar të komunikimit të rrezikut. Ne nuk bëjmë vlerësim rreziku sot në nivelet e duhura për të bërë më pas menaxhim. Dhe ky është një ndër problemet më të mëdha të sigurisë ushqimore dhe gjithë çështjeve tjera në fakt që mbrojnë konsumatorët. Qartë. Do doja t'ju pyesja për sistemin e kontrollit të sigurisë ushqimore. A kemi në një sistem kontrollit të shëndoshëm të sigurisë ushqimore, si funksionon kjo në praktikë? Pasi ne do hapim, ose më saktë kemi hapur edhe kapitullin e 12, politikat e sigurisë ushqimore, sa vështirë është kjo tani për çfarë bëhet në këtë drejtim? Edhe në gjithë takimet që unë personalisht kam pasur si përfaqësues i organizatës që drejtoj në lidhje me kapitull që lidhen me mbrojtjen e konsumatorit në tërësi, ku përfshihet patjetër 12, që është siguria ushqimore, zbatimi i tyre do të jetë një ndër problematikat kryesore. Për afrimi e transpozimi bazës ligjore me AKIS, Bashkimin Evropian, sigurisht ka volum, ka punë e tjera, por nuk është i pamundur. Problematika do të lindë dhe është problem edhe sot, menaxhimi i sigurisë ushqimore, kontrollet zyrtare, kontrollet mbi bazë risku, sepse kontrolli mbi bazë risku do të thotë që duhet të kesh një vlerësim risku të mirë dhe më pas një menaxhim risku të mirë. Vlerësim dhe më pas menaxhim bashkë lidhur këto edhe me komunikimin e riskut. Pra problematika ka, akuja në vetvete është një institucion që nuk ka ende kapacitetet e duhura, aq është struktura e saj në fakt, nuk është se ka vende vakante, por nuk ka kapacitet e doktorëve të biznesit ushqimor, sepse nuk e di a dëgjojmë se unë kam një shkputje. Po, ka një shkputje në fakt, po në fakt ishim duke folur me ekspertin e sigurisë ushqimore Granit Sokolaj, po zoti Sokolaj.
Sa duket kemi probleme, ishim duke folur me ekspertin e sigurisë ushqimore Granit Sokolaj, pikërisht për helmimin e fëmijëve 8 ditë më parë në një kopësht publik të Gramshit, ndërsa institucionet, edhe pse kanë kaluar 8 ditë, akoma nuk e kanë nxjerrë pra shkakun e prekjes së fëmijëve nga salmonela. Po zoti Sokolaj, ju dëgjojmë. Atëherë, po thoja që çështjet e sigurisë ushqimore janë çdo ditë të rritëm, janë çdo ditë dinamik, çfarë të ndodh sot nuk të ndodh nesër. Dhe për të pasur një menaxhim të mirë të gjitha situatave së pari duhet kemi burime njerëzore, duhet kemi trupa inspektuese të afta, duhet kemi numër më të madh, sigurisht para që lidhet me numrin e burimeve njerëzore, kemi një numër shumë të madh operatorësh biznesit ushqimor. Më falni, janë diku rreth 26.000 në të gjithë Shqipërinë, AKU ka 290 inspektorë në gjithë Republikën e Shqipërisë, në gjithë territorin, përveç pjesës tjetër që administrata nuk del në inspektime. Kemi një numëri të pafundme import dhe eksportesh produktesh ushqimore dhe për shkak të vetë natyrës që janë këto produkte, paraqesin gjithmonë risk. Për veç këtyre pastaj është çështja të tretëve, po e themi në thonjza që ndërhyjnë në zinxhirin e sigurisë ushqimore, siç janë pesticidet, qoftë ato të ndaluara, përdorimi nga fermerët në mënyrën jo të duhur edhe të lejuarave. Çështja e aflatoksinës është një çështje që në fakt ka mistere brenda dhe dyshime më pastaj edhe pse ndodhi apo pse dolën pikërisht këto analiza, pse u bën këto analiza, por kjo është një temë tjetër. Jemi vetëm vend në botë që nuk kemi një ligj për ushqimin për kafsh, e kemi për njerëz, por sigurisht ushqimi për njerëz varet patjetër dhe është i lidhur domosdoshmërisht me ushqimin e kafshëve dhe me shëndetin e kafshëve. Nëse flasim për një aflatoksin, ajo vjen nga ushqimi për kafsh, nuk është se injektohet nga njeriu në produkt apo në trupin e kafshës, por nga ushqimi. Nëse flasim për pesticide të ndaluara, ne fatkeqësisht përveç prodhimeve tona, her pas here janë bërë analiza, kanë rezultuar dhe produkte nga vendet Bashkimit Evropian, kryesisht agrume dhe luleshtrydhet nga Greqia apo Italia me pesticide edhe të ndaluara se mbi normat të lejuarave po. Kështu që për të pasur është pak e vështirë për të thënë që kemi një sistem të mirë sigurie ushqimore, për sa kohë nuk kemi institucionet në nivelet e duhura. Bazën ligjore përgjithsisht e kemi të mirë, një pjesë tjetër po transpozohet, është një rregullore e Komisionit Evropian për kontrollet zyrtare, e cila thuaj për pak kohë, besoj brenda vitit do të jetë ajo në zbatim në Shqipëri. Çështja është si do zbatohen. Dhe si do zbatohen është akoma më e vështirë kur ne kemi nënshkruar marrëveshjen e asocim stabilizimit, kur tashmë në kuadër të kapitullit 1 lëvizja e lirë e mallrave e bën edhe më të vështirë kontrollin e tyre, sepse këtu përfshihet edhe lëvizja e lirë e mallrave, produkteve ushqimore apo edhe produkteve në kontakt me ushqimin, dhe e shton gamën e import-eksporteve, ndërsa njerëzit ata janë. Zoti Sokolaj, ju falenderoj që ishit pjesë e ditarit qendror të lajmeve në A2 CNN. Ishte kënaqësi, faleminderit edhe ju.